Telekomi i Kosovës ka vazhduar marrëveshjen me firmën amerikano-franceze Alcatel-Lucent për zgjerimin e rrjetit 4G në për gjithë Kosovën. Me këtë rast, Telekomin e ka vizituar ambasadori SBA-ve në Kosovë, Greg Delavi, i cili u prit nga drejtori menaxhuesi Telekomit të Kosovës, Agron Mustafa. Delavi u shprej lumtur që teknologjia amerikane po kontribon në përmirësimin dhe mirëqenjen e qytetarëve të Kosovës. These improvements in telecommunications. Është mirë të shohësh se si teknologjia amerikane po mundëson që kosovarët të kenë mundësi më të mira për rrjet dhe internet. Rrjeti i zgjeruar tashmë do të përfshijë 99% të territorit. Kjo arritje është e rëndësishme, pasi që zhvillimi i internetit zhvillon edhe ekonominë globale. Dhe kjo patjetër do shtoj benefitet për vendin. Drejtori menaxhuesi Telekomit, Agron Mustafa, ka thënë se është i lumtur që po vazhdon marrëveshjen me kompaninë amerikane me të cilën Telekomi bashkëpunon që 16 vjet. Dua të bëj publike që po me të njëjtën kompani, prapë me Alcatel-Lucentin, vetëm se kemi hyrë në marrëveshjen e re kontraktuale për zgjerimin apo për vazhdimin e zgjerimit të rrjetit të 4G-s dhe qëllimi jonë është që me këtë marrëveshje rrjet me cilën kemi me Alcatel-Lucentin i gjithë territori i Kosovës, apo në spakun 90% e viseve të banuara në vendin tonë të jetë mbuluara me shërbime të 4G-s dhe tentativisht deri në fund të vitit e ashëm të jemi dikon bi 95% që mos tam 100% sepse do të është jo e lehtë për me u arritë. E Ministri Zhvillimit Ekonomik, Bleran Stavileci, ka deklaruar se telekomunikacioni është njëri prej tri parakushteve kryesore për një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm. Ai ka përgëzuar Mustafën për punën që ka bërë në këtë institucion. Infrastruktura, energjia dhe telekomunikacioni janë tri parakushtet kryesore për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Sidomos kohëve të fundit, zhvillimet në fushën e ekonomisë janë të lidhura shumë ngushtë me zhvillimet në fushën e telekomunikacionit. Ne si shtet dhe si qeveri viteve të fundit, kësaj fushë i kemi dhënë një vëmendje të posaçme. Stavileci ka premtuar për krahjen e vazhdueshme të ministrisë për këtë fushë.